Për fëmijë mullagën, unë vetë mullaga bardhë, mullagën e zezi kum pas vetë kultivune. Krejt si ku na çaj, ja qet çaj fëmijës. Po dy herë në ditë i jep çaj. Si çaj e pin, sa ja jep një sok të thjesht, ja jep një çaj. Edhe e pin e sheh çfarë efekti ka me pas fëmija menjëherë. E vetmja jam në Shashkavc që mirrna me bimë mjekuse dhe me medra. Pi shteteve të jashtme edhe përkrahjen e kam edhe pi shteteve të jashtme, pi organizatave. Fillue 2015-ën, u kon kur ja kum fillu, me 3 ari, kum pas kurgjo, sot që e kam këtë serë, e kam atë serë, e kam frizin, i kam me 30 ari me medra të mjellta, me medra, unë e vetë kum dështu, edhe pse jam konën të punu, nuk e kum lanë, që me thonë valla dështova, s'dul kurgjo, se kum lanë, në vitin që shkaj. Po. Me qenë në këtë botë, në këtë biznes, që ju kështë thonë atyne që me njëherë një, dy të mjeku, a i shkon mirë me provu fillimisht me bio, me bimë mjekësore? Tashti e kena marrë si traditë krejt, nuk është puna veç një person, po 50 herë është ma i shnetshëm që këtë çaj, se një sirup që ta qet te mjeku. Për fëmijë mullagën, unë vetë mullaga bardhë, mullagën e zezi kum pas vetë kultivune. Shtugu, shkon shitore, në barnatore e merr sirupin e shtugut. A na e me bo çaj të shtugut original, është krejt tjetër. Po, du me u ndalë edhe te fëmija, se normalisht kolli këto, e sidomos kur po jenë për shkollë e qerë dhe kanë probleme familjarë të shumë, prindrit në veçanti, dhe më thonë, e keni mullagën edhe qysh duhet me përdor, ose sa herë në ditë? Krejt, si ku na çaj, ja qet çaj fëmijës. Dy herë në ditë? Po, dy herë në ditë i jep çaj. Po, e pin si çaj? Edhe si çaj e pin, sa ja jep një sok të thjesht, me kurgjo hiç, ja jep një çaj. Nuk i qet shumë, ose ja qet një lugë mjaltë, ja bën fëmijës ma i mirë është. Edhe e pin e sheh çfarë efekti ka me pas fëmija menjëherë. Po çaj i shtugut që bëhet që tashti sezona pranverës që krejt duhet mu mbledhen në fushë spontane, aja çfarë çaj del. Po, normalisht me ik pak sirupa, me ik sirupa edhe 50% ka me pas suksesin. Jo 100%, se tashti 100% as mjeki s'un po ta bën. 100% veç Po, po, tam. Po, se i kije krejt ma të mira. Nëse kemi harru diçka pa fol për këtë pjesën këto, unë e kisha dashtë me vazhdu me pjesë të tjera. Po, në rregull. A ka diçka e dashur këtë që ne kom harru me të pyet? Këtë kemi unë të thash që na kena shumë llojne çajna, pikën atje. Pish, shtugu, sherbelja, origano, trumza, tashti edhe me erza kena fillu se për të fëmija në për qerdhe si vjetë menujna me bo edhe me erza. A, po. Po, me mjaltë të vogël, erza edhe me bo. Një qumë qerdha? Po, në për qerdhe. Qashtu e kena planin se po ju qojnë fëmive murmullota, e kena në plan edhe jena me një bashkëpunim, me një bashkëpunim, që kena me que kësi pikumlla, pestil. Reçel, po, reçel. Reçel, po. Me tegla të vogla, edhe mi kombinu me lloj erzat, që janë shnetshme për fëmijën e përqirë. Po më vjen shumë mirë. Që aty i kena në plan, që bletat e mija qysh ju ndolë. Unë vetë. Ftoft pas ka po, ndolë. Vetë shkoj punoj, vishna që tash pa problem, shkoj i qeli. Shumë mirë. Se vetë i punoj, që që shkan fillua një trë si dul dilli, bleta... Bleta punëtore mo? Punëtore si shkaku i lulave dhe është ajri shumë i pastër shumë. Tani ka pemë shumë, ka... Se s'ka... E vetmja jam në Shashkavc që mirrna me bimë mjekuse dhe me medra. Hajde, apo shkojmë edhe te medra? Që aty e kam tharsën që i thoj, po tash nuk kam mundesh mi pa raftat për shembull. Qysh janë të vendosne, po nuk është të u tha kur gja. Na erdhëm edhe tek pjesa ku bëhet terja e bimëve. Po. Pak a shumë veç pas këtë fillu, po i shoh që ka, që veç keni qitë diçka të këtë me terë, ka pak do mbetje, apo i keni që kanë mbeta që jo, kanë tash? Këtu janë mbetjet e mahershme të vitit kalun, se veç a i kena pastru, që këja u konën qaj pelim i jetë. Këja është për bajamet e njerit që ka probleme, krejt qajna përduren. Këja mlidhet në fushë, në mënyrë spontane që këtë qaj. Që kënena kena pasën shërbele, që në qatë pjesën origana që veç Për shembull, po. A shfrytëzohet qata që kam mbet me dasht? Nuk është, se nuk është e thonë mirë, se u meta ja, po. Se po, krejt këtu shfrytëzohen, po. Asnjë nuk ka që nuk shfrytëzohet, veç që po, ka nejtën shumë, se këtu mrena 4 ditë duhet mi marrë, mi hjek për këtu, 4-5 ma shumë nuk i lona në thorte. E kja këtu veç ka me, që kja qysh, po. Asi jetë. Për e për shembull kur është koha e mirë, verë, se kam fjalën, a boni me i qitë me i terë dhe jashtë? Jo, pse, jo, se nuk, shembull, jo? Nuk lejohet se këty lulat nuk, e, nuk lejohet në diell. Mm -hmm. Po, këtu duhet me konë ertë në hije, po, po, po. Plus me pas ajrosjen, mm -hmm. kur të thahen këtu, duhet mu qelë edhe sera për jashta, mm -hmm. që me pas ajrosjen tamonile se nuk ban me konë Kështu deri të thahen. Po këtu kur është koha e, e tharjes, për 4 ditë, 5 në ditës veç duhet mi shti në thas. Po. Mi shti në thas. Thas duhet me konën pa përdor hiç, i marrë në barnatoret bujqësisë, hiç pa përdor. Se nuk bën mi qitë, e ke pasën sherbelin, e qetë tjetrin, e derdh ato e qetë tjetrin, ja. Mm -hmm. Duhet me konë sherbelja me kodin e vetë. Sherbeli, si i mojna shënimet, ja len kodin, për shembull, nishi, dyshi, treshi, edhe i din tash cilën e ki. Sherbelin, origanën, atë tjetën krejt, me koda edhe në thastri. Mm. Paketohen këto edhe dorëzohet në po. pika gomës. A ka ndodhë për shembull me pas interes prej shteteve të jashtme? Po. Përveç në Kosovë? Po, për shteteve të jashtme edhe përkrahjen e kam edhe për shteteve të jashtme, për organizata. Apo, është sa mirë. Se frizin që e kam atë, e kam mm -hmm. pe... Prej tyne? Tyne, për shtet, po, po, donacion. Edhe qitë e kam për ADK-s, donacion. Shumë mirë. Qitë e kam para 6 vite donacion për Gizit Gjerman. Mm -hmm, po, një grua e suksesshme. Çka ju kishe thonë një mesazh që e kishe përcjell tek gjitha gratë që janë në atë periudhën që nuk din ka me ja moj, që thojmë na. A me fillu, jo mos po hupi, a s'pja filloj, ça ju kishe thonë, ça ju kishe drejtu? Unë secilës femën, sidomos moshatarëve të mija që janë një periudhë as, as anej, as anej. Kisha thonën mu marrë me diçka, se nuk ja vlen me nejtën të ditën. Me rreziku. Po, po duhet me rreziku, me pas një përkrahje të familjes tone edhe me rreziku. Se secili fillim është pak i ronë edhe duket si rrezik se e ki stresin, se nuk është shumë i rrezikshëm. Po stresi është thue, ku, a di qysh po shkon, po, qysh po shkon, guximin duhet me marrë edhe me ja fillu punës edhe ki me ja dalë. Mhm. Edhe te, te kjo po shitja pas ka vlejt, ja edhe, po unë vetë kur e kum pas fillue, 2015-ën, u konë kur ja kum fillu, me tre ori, edhe përkrahjen e kum pas gjithë, mhm. djalit vogël edhe të burrit. Ata më kanë dhonë edhe vullnet që mos me asi, se kur nuk i ki përkrahjen ti bati ha, vetë, s'un bën kurgja, po. edhe ja kum nisën atë, po edhe ja kum dalë. Ja kum nisë me tre ori, s'kum pas kurgja, sot që e kam këtë serë, e kam atë serë, e kam frizin, i kam me 30 ari me metra të mjellta, kena pas verën e kalune, kum pasën 50 ari me kepë të mjellta, 60 ari i kum pasën me kumpira të mjelltë, se jo është me një drejtim. Ju lumtë, po. uh, unë ju uroj krejt ma të mirat, edhe Zoti veç t'i shtoft. Mirë. E më vjen mirë që bisedova me një zonjë si ju, një shembull i mirë. Edhe duhet me pas guximin, po tham secila femën, duhet me pas guximin, me ja nisën punës se ja del. E vërtet. Ja del. Veç guximin duhet me pas edhe mos mu dërzu. Po. Edhe bujqësia e ka pak një të keqe që thunë qit vit, tash edhe klimat po shihen. Thuhen qit vit valla nuk fitova e ta lo, jo. Qit vit, qit vit nuk e dal mirë, vitin tjetër ki me arritën E ki me zëvendësu edhe vitin e kalun. Unë vetë, vetë kur ja kum nis vjet, në vitin e kalun, me medra edhe me lula me këtë, e kum arrit një çmim që, ne, se çmimi s'pe kallzoj, veç... s'e kallzoj, po, veç e gëzofsh. Veç, kështu, tamonile. Vitin para qëti vitit, me medra, unë vetë kum dështu, edhe pse jam konën tu punu, pse i përdora vetë pesticidet që i do të më qit, mm -hmm. me masë ma të madhe, edhe se po ta agronomën drejt për drejt, se unë edhe agronomën marrë po. rregullisht me verifiku për të smujat e këtyne, për që ka diçka, pa agronomën nuk punoj. E në atë vit punova pak me do këshilla, hajtë qështu, po dështova në medra. Nuk ka punë pa dështime, edhe prej dështimit po, po, nuk e kum lanë, që me thonë valla dështova s'dul kurgjë, s'e kum lanë, në vitin që shkaj, Po, po megjithatë vullneti i madh. Po, sivjet që me shku mi po atje që që i kum punu, s'kona mi po, i kum krasit, i kum qitë plej, po. 30 orë që i kum qitë pjesën këtë me metrat, mjellta. Po, tash kemi me shku edhe atje po. me po, une Po të përshëndes. Faleminderit shumë për kohën. Edhe unë ja uroj krejt ma të mirat, edhe të shtofshin. Faleminderit edhe për juve se edhe që po na zgjedhni, se kjo edhe për neve është au, nuk është... Normalisht. Edhe se duhet, qysh me thonë, me, me thirrë njerin, me ardhë me, me pa punën që e bon, se nuk, nuk mujnë me ditë krejt çka je tu punu. E kjo është shumë e mirë. Është kënaqësi jona gjithmonë. Faleminderit. Tashti për të bijat që ju thashë edhe më herët, këtu na farat i bojna pi secilës lule i bojna dhe vetë. Po. Që mos mi marr ose duhet mi marr pi jashtë se këtu s'ka fara për. Bija s'ka, se fara ka. Edhe secilin barnatore të po ban. Është shtrejt, kur ta mash nuk është bija. Po. Ato te na nuk lejohet, se na jena certifikune. Po. E...